Albin Kurti unë marë mesajët të tila kërcnuse edhe shantajuse, por nëse dikur i vërtet i kemi neglizhuar, duke pas parasysh që mund t'jen t'jesh mesajë, tash këto mesajë e këto vepra janë këthy në një kërcnim të drejt për drejt për ne si deputet Kuvendit Republikës Kosovës, dhe unë ka marrë një vendim qysh në vitin e kaluar që mos ta neglizhoj as një kërcnim që mbije, sepse personin e fjallë nuk me ka kanos për mes rjetët sociale apo për mes komenteve në ndonjë medium ose diçka tjetër, me ka morë direkt në telefon dhe vetë paksit që ai e din vendodhin time, e din numrin e telefonit, normal që rreziku është i lartë për gjdo vej për të mundshme penale. Kështu që vetë paksit që ai më ka kërsnuar për mes telefonit, dhe për mes mesajëve e ka bo të më të vërtet veprën e kanosjes dhe ka ardhë derit e përfundimi ose dënimi që e ka ndirë sot gjykata. Zhe Mustiu, pse ju e përmendet në përgjigjen tuaj pra që kryesisht në intervista ku flitët për qeverisjen e kryeministrit Albin Kurti, pra ju merrni kërcënime. Mendoni që pra ju kryesisht jeni target i njerëzve oponentëve të lëvizjes vendosjes, simpatizantëve të tyre, apo ka edhe kategori tjera shoqërore që janë apolitike, që në një farë mënyrë kërcënojnë deputetët e kuvendit? Tani, absolutisht, degradimi i gjendjes dhe degradimi i gjuhës dhe rritja e shkallës e kërcënimeve ka ardhur pikërisht nga instalimi i praktikave që, ose propagandës që ka bo levizja vendosje. E thëmë këta me bindjet plot, sepse edhe i pandehuri e pranoj për mes avukatit e ti në gjykat që ka ardhë si pasoj e propagandës të levizjes vendosje ndaj meje, po edhe ndaj deputetve të tjerë caktuar të Kuvendit Republikës Kosovës. Shu që kjo ma nuk është sekret që propaganda e levizjes vendosje ka qenë një gjuhë urrejtësje, një gjuhë e cila ka ngjall gjithmonë probleme, ka ngjall kërcënime dhe reagimet të tila si kur rastin e fjallë. Dhe po e thamë edhe njëherë që nuk është mendimi imi, por është pranim i të pandehurit në gjykatë ditën që kishim seancën, për mes avokatit të ti. Zhe Mustiu, faleminderit shumë për inkuadrimin tuaj këtu në Infomagazin dhe që ndatë me ne sigurisht detaje sa i përket këti rasti dhe gjithsesi njaft pozitive që deputetë të Kuvendit të Kosovës pra të mos jenë në trysni të kërcënimeve, sikur se edhe çdo qytetar i Republikës së Kosovës. Faleminderit shumë për. Edhe njëherë po them që deputetët të Kuvendit të Republikës së Kosovës nuk mund as të shantazhoj, as të friksoj dhe as të kërcënoj askush. Ne do të vazhdojmë ta bëjmë punën për çka jemi të zgjedhur.